Faleminderit të ndëruar vizitor, në këtë video do të shpjegoj se si të reklamoni me 0.01 cent në Facebook duke dërguar trafik drejt në website. Këtë do e bëj testimin, prandaj do i shpjegoj hambas hapës se si bëhet kjo. Në pika se si do të veprua, spori do të thonë do të krijoj një postim në website-in tim, pastaj aty kam instaluar domosdoshmë reklama, qofshin ato Google Content Ad dhe Peerfly. Këto janë tre kompani domosdoshmë që punojnë me secilin prej tyre. Po ashtu do krijoj domthon kampanjë me 0.01 në Facebook që të dërgoj vizitor drejt në atë page domthon që kam krijuar. Tani ne kemi postimin këtu. Ky është ai postimi, do ta reklamoj një game hack. Mos harroni se do të reklamoj diçka që është me keyword të olërt, për ndryshe domthon shumë persona të tjerë kanë bërë bid jashtëzakonisht shumë të lartë dhe reklama aty në kuptuar do shfaqen, ndërsa ju ndoshta nganjëherë do të shfaqet fare, kështu që nuk merr trafik, por ne do e provojmë me një bid, sepse këtu game hacks shumë nga këtu domethënë website nuk janë të reklamuar në Google. Janë të pakta ato domosdoshmë që reklamojnë Google. Kështu që unë do e provoj domosdoshmë këtë testim. Okej, tani për momentin domosdoshmë do uploadoj file-ën. Edhe çfarë bëj unë përdori domethënë një shkrim në mënyrë automatike, ku kam shkruar që please visit the website-in për shkarku domethënë game hacks e tjera sa përket nëse dëshirojnë domosdoshmë përdorin kësaj cheat domethënë në game që ata luajnë. Okej. Tani këtu çfarë do bëj? Do e krijoj domethënë këtë në VNR. Okej. Edhe veç përdori VNR. Në këtë rast edhe krijoj në mënyrë automatike. Tani kemi këtë, do e shlyjm këtë hack krejt, edhe vetëm do i kaloj këtu brenda. Qëllimi jonë është që kur shumë persona domosdoshmë kur shkarkojnë një fole, ata edhe i dërgojnë linkun dikujt tjetër. Kështu që shpesh herë kur të lexojnë edhe folën readme, i bie lexo mua, kur të lexojnë domethënë linku jot reklamohet shpesh. Kështu që hyn në kokat ose në memorien njerëzve ai domain edhe vizitojnë edhe me tutje. Okej? Tani ne duhet të uploadojmë këtë edhe uploadojnë në serverin Mediafire. Opsa. Right. Ne do uploadojmë folën tani këtu. Kjo është domosdoshmë fola se kije dikon të shqyqyrim edhe me poshtë, ndoshta ke deri në 50 GB folas që mundesh me ngarkua këtu folë. Për momentin do shkoj në From Your Computer. Më vitet ja kjo është ajo folja. Edhe qëllimi i kësaj është se ne do ta bëjmë link këtë që vizitorët ta shkarkojnë, okay, copy linkun. Shkojmë tek blogu jon edhe pastaj domethënë do ta kalojmë linkun që vizitorët ta shkarkojnë. Gjithmonë ka marak të hapen domethënë një browser i ri, sepse shumë herë kur klikojnë shkojnë te folja por largohen nga website-i jot, kështu që hapet një browser i ri, website-i juaj jet prap i shfaqur domethënë në browser këtu. Okej. Tani shkojmë kët. Kategoritë kemi zgjedhur të gjitha, kemi nevojë vetëm tags. Unë për momentin nuk do shkoj edhe shumë nga tags, do përdori kët. Edhe future image do përdori image-in që kemi këtu. Tani përdori për momentin të përdor WordPress. Edhe jemi shumë gati që vetëm ta bëjmë postimin. Publish edhe postimi jon është i ngarkuar tani në website. Okej, view post, mund ta shoqërim domosdoshmë postimin. Për momentin ja si shfaqet, poshtë domosdoshmë do shfaqen reklamat, kemi reklama këtu lart, kemi reklama tjetër ekranin e djathtë, po ashtu këtu, edhe pas një kohë shumë shkurt shfaqet një reklamë jashtëzakonisht shumë e mirë këtu, ku thotë shkarkoj një software, dhe shpesh herë shtyn domosdoshmë vizitor për shkak që është download këtu, shtyn që ta klikojnë edhe atë reklam. Edhe është linku domosdoshmë poshtë, siç e shihni, shooting game, Counter Strike, domosdoshmë këtu janë reklama vërtet, po janë shfaq të praftë domosdoshmë me këtë, edhe ka linkun shumë me të vogël, kështu të shkruar me tekst vogël, download. Po ashtu domosdoshmë sponsored links, këtu i kam Content Ad, është një website domosdoshmë që mund të regjistroni e të fitoni edhe nga ajo, shfaqen reklama kësaj. Okej. Edhe po ashtu domethënë kam shfaqur edhe Peerfly reklama këtu që paguajnë kur dikush plotson një formular. Tani duhet shkojmë në Facebook edhe duhet të bëj një reklamë. Shkojmë në Facebook, klikojmë në Manage Ads, spori domethënë duhet të krijojë një ad, për të krijuar një ad vetëm mund të klikoni edhe këtu. Nëse për herë të parë ju lyp disa informacione të shkruani domosdoshmë në Facebook,
edhe pastaj jeni gati të bëni reklam. Ne dëshirojmë trafik, kështu që trafik i bie vizitor, edhe kush këtu mund të emërojmë këtë, në këtë rastin e vetëm do e emëroj me këtë. Ai mbot, fani do emëroj me këtë sepse dua ta di domthonjë se në cilin postim vije trafiku më mirë, mund t'i monitorosh edhe pastaj mundesh me bën ndryshimet që ti dëshiron. Okej, po ashtu edhe këtu do e shkruaj titullin e njëjtë. Na nevojitet domthonjë website, në app apo në Messenger, në këtë rast në website kam dëshirë të kem trafik. Okej. Këtu shfaqet vetëm United Kingdom për momentin, post IP-s, unë do të largoj krejt, edhe mos harroni shkruani worldwide. Do të thonë gjithë botën, sepse kemi nevojë të marrim trafik nga gjithë bota. Okej, për cilës mush këtu games për shkak që janë luftarokë, domethënë shumë prej tyre nuk duhet në moshën 18 vjeçare, këtu e lëm siç është, por mund shkojmë domethënë deri në 55 vjeçare. Me besoni që ka edhe shumë nga ata që janë moshë madhore, por vërtet luajnë si lojrash. Gender do e përdorim man, vetëm meshkuj, jo gro, sepse shumë nga to nuk luajnë, domethënë moshët më shumë të përdoren. Gjuhën do e përdorim domethënë English all, apo gjuhën angleze të përgjithshme. Tani connection mos harroni, gjithmonë exclude people who liked your page. Domethënë mos i përfshi ata njerëz kush e kanë pëlqyer page-in tonë, po të jenë gjithmonë vizitor të ri. Okej, language po tani shkojmë në opsionin tjetër. Sa dëshiron të japësh buxhet, ju mund ta zvogëloni këtë buxheti ditor, daily budget, e keni edhe këtë lifetime budget, mund ta shtosh të zom $100, dua të jap edhe si shkon $100, atëherë pauzohet domthonjë kjo reklam që ne po e shfaqim. Ose mund të lësh edhe ditore. Për momentin do e provoj me këtë ditore. Link clicks po dëshiroj edhe more impression, nuk dëshirojmë me impression, po dëshirojmë klikimin në link. Okej? Tani set bid, i bie sa dëshiron të paguash për një klikim në website-in tonë. Okej, në këtë rast unë do shkoj me 0.01, siç edhe përmena. Okej? Pastaj do më klikojmë në continue. Shkojmë në page tjetër. Tani kjo është shumë e rëndësi, upload image, atë image-in domthonjë ti game hack do ta uploadoj. Okej, edhe duhet shfaqet domthonjë këtu. Ja, siç edhe shfaqet. Po ashtu duhet ta marrim linkun sepse dëshirojmë të dërgojmë vizitor po në këtë page. Okej, edhe shkojmë e kalojmë linkun. Se dhe marrim edhe tekstin, e kalojmë edhe tekstin. Teksti i vije këtu. Kjo është header që do shfaqet. Në mënyrë automatike dhe mona ka shkruar edhe këtu, por ne e bëjmë kësi mënyre. Heading e përdorim edhe këtë. Edhe display link ne dëshirojmë të shfaqet ato në reklam vetëm linku i website-it tonë. Okej? Këtë mënyrë, vetëm website-i jonë, edhe gjithçka është në rregull për momentin, domthonjë ja se do shfaqet reklama në Facebook, download halo online hack ESP edhe aimbot. Nëse dëshirojnë domthonjë këta mund ta instalojnë këtë. Krejt çfarë mbetet në fundit domthonjë confirm. Edhe press prej Facebookut çka nuk vënon domthonjë besoj akur. Për momentin kam krijuar 2, do të krijoj edhe më tepër që dërgoj sa më shumë vizitorë domthonjë në website. Nëse merr me 0.01 cent vizitor, atëherë shumë nga ata do klikojnë edhe në reklama ku fiton domthonjë prej reklamës kësaj mënyre. Të e bëj shumë nga ju nëse keni edhe YouTube kanal apo diçka tjetër dëshironi krijoni domthonjë kampanjë me 0.01, vetëm merrni trafikun worldwide, që është në gjithë botën. Në këtë rast domthonjë tash mësoni keni trafik nga ta, nga këto shtete, gjitha shtetet domthonjë, edhe pse ndoshta disa USA nuk do shfaqen apo diçka tjetër, që është trafiku më i mirë them ashtu, por edhe shtetet tjera ja blen sepse shumë nga ata do të klikojnë reklam, edhe pse klikimi në reklamë domthonjë ndoshta nuk do njihet edhe shumë, por sadopak është më mirë sepse ke marrë një trafik minimal. Shumë vështirë sot, merret trafik pa paguar minimumin 0.05 cent për klikim, ndërsa në Facebook domthonjë ki vetëm me 0.01, që është jashtëzakonisht shumë e mirë kjo. Provojmë domthonjë do të bëj këto testime vërtet me arsi ide sot.
do bëj testime, po do I krijoj të paktën 10 prej tyre, që se cila prej tyre do më bie më mirë të ardha në AdSense po dhe në PeerFly se dhe në Content AD, edhe nëse do më thonë bie të ardha, atëherë ju preferoj edhe juve që të vazhdoni kësaj. Nuk do thot vetëm këtë kategori, mund të shfaqni, unë për shembull kam zgjedhur game hack si kategori, po ju mos zgjedhni edhe diçka tjetër. Vetëm mos shkoni në kategoritë shumë të njohura, qofshin këtu zëm se kur bëjmë bet jashtëzakonisht shumë të madh, qofshin këtu sigurime të ndryshme apo avokatë të ndryshme e gjëra të tjera, domosdoshmë se këtu paguajnë jashtëzakonisht shumë, apo blerje makinesh apo diçka tjetër, por merrni një keyword që është më vogël, këtë rast që ajo keyword nuk është përdorur shumë dhe do të merr domosdoshmë pagesë mund të marrë vizitor nga Facebooku. Përndryshe, nëse shumë prej persona kanë bërë reklam të zënë këtë kategori, atëherë ti nuk mund të marrësh vizitor shumë sepse ata kanë bërë bid më të madh. Unë kam dhënë bidin maksimum 0.01, ndërsa dikush tjetër mund të jap të zëm 0.13, 0.17 apo çka e tillë, kështu që reklama aty do shfaqet më para se sa reklama juaj. Kaq të më hum për këtë video, ju falenderoj shumë për shikimin e kësaj video. Mund të keni komente poshtë nëse keni pyetje domosdoshmë sa priket kësaj. Edhe ju përgjigjeni çfarë do të pyetni, nuk është problem. Qofshin ato pyetjet jashtëzakonisht shumëta prej një person individ apo edhe me gjithë juve nuk kam problem të mund të përgjigjem çdo pyetje që ju keni. Faleminderit edhe shimin video të radhës.